Islami ndërmjet lindjes e përndimit, Isai i krishtërimit. Kur flasim për pamundësin e realizimit të religionit të pastër në botë, një shembul kapital së mund të lehet anash. Ky është mos suksesi historik i krishtërimit. Në fenomenin e krishtërimit do daluar historin e krishtit dhe historin e krishtërimit që të sjarohen gjërat më mirë. Në njërën anë është Isai ndërka që në anën tjetër, krishtërimi. Me galimin e kohës, në vedi e njerëzore, këtë dalim mori trajtën e dalimi ndërmjet hynores dhe njerëzores, dhe është i këtil në një farë mënyre. A ju bëshkas dhe ndikoj më vonë të mbahet dogma për isajnë si bili zotit. Në mitin kristian për zotin njeri që ndronë pranimi i fsheur për pambundësin e krishtërimit një jetën reale. Kristiani i fundit vdiq mbi kryq. Thot Nietzsche. Ka autor që konsiderojnë se mos se ndërtimi i krishtërimit është ideja e fshehur e veprës së Cervantesit. Don Kishoti është Krishti i shpotitur. Disa veprën e quajnë Ungjilli i Zi. Trashëgimtarin e parë të vet, Pietrin, Krishti e qortonte që të mos mendojnë hyjnorën, por në njerëzorën dhe pjetëri është gurë këndi mbi të cilin ungrit kisha. Në këtë deklarat, para gjithë të tjerve, Krishti përvisoj kuptimin e historisë tërë të krishtërimit të më vonqëm, të krishtërimit si kish të tjetërsuar nga Krishti. Procesi historik, gjatë të cilit krishtërimi nga shkenca e isajt si religioni pastor, u shëndruo në ideologi, në kish, në organizat, është njëra nga njarit më dramatike e më të rëndësishme në historinë njerëzore. Pas persekutimeve që zgjatën afro 3 shekuj dhe që paraqesin duelin më këmbgulës në historinë ndërmjet religjionit dhe paganizmit, Shteti greko-romak filloi të pajtohet me gjendjen e re. Detyrimisht, kjo do të thoshte fundin e tij. Por si duket, Diokleciani i vetmi e kishte të qartë këtë gjë dhe e parapriu. Shteti romak dhe pushteti politik zbriste të njëtë statpjet në të cilën feja nga dhënjuesen gjitëj. Më 311 u shpal e dikti për tolerimin e kryshtërimit, per andori Geleri dhe fil pas kësaj, më 313 Konstantini shpalli e diktin për njohjen e kryshtërimit. Duke bërë organizim të fort nga bashkësia shpirëtërore, fuqia politike nga kisha, per andori Konstantin, bëri hapin vendimtar për të deformuar historikisht krishtërimin. Në shekullin e 4, sinodët përcaktojnë doktrinën, kurse liturgjia pasurohet me ceremonie kulte, që në disa raste kanë zanafil pagane. Shfaqet kulti i të shenjtërve dhe kulti i virgjëreshës. Në fillim të shekullit të 5, perandori Theodosi i dytë shpal krishtërimin e religion shtetëror, kurse më 435 pason e diktin kundër paganve. Filon kryimi i klerit, shfaqet titulli i mitropolitit. Krishtërimi bëri sintezën e dy tipave të mëdhenj klerikës që një në botën antike, tipi Helen dhe Oriental. I pari është magistrati i zgjedhur dhe shërbyës i përëndive, i dyti i shuguruar por mister ndërmjetësi i mirëfillt. Lucien Henry, zanafila e religionit. Ungjilli kodifikohet kryesisht në fund të shekullit të dytë, kurse kryqi se simboli fesë përcaktohet përfundimisht më 325 në Nikeji. Aplikohet disiplina e rep botkuptimeve dhe e interpretimeve të fesë dhe të teksteve fetare në vëmë të interpretimit të lire personal. Peshkopi merë funksionet shpirtrore dhe bëhet autoritet absolut për qështje dhe fesë. A i të paguet nga arka kishtare. A në të arkishe bësh me ceremonin e pakzimit e të eukaristës. Dogmat dhe regullot e doktrinës përcaktuen nga sinodët regional të peshkopve, që përbëhen si pas modelit të kuvendëve, e tjerë. Procesi i formimit të kishës me kaq kryesisht që kryer. Tër të krishterët e mëdhenjë të një mend pa marrë parasysh kohën kur u shfaqën, e ndjenin se doktrina e Krishtit s'mund të bëhej shkencë në kuptimin e mirëfillt të fjalës, siç nuk mund të bëhet e tillë një drama pikturë artistike. Sepse besimi personal rrjedh nga ekstaza, teologjia nga matematika. Kurse kisha nga krishtërimi bëri një doktrinë të sistematizuar, ngjashëm me matematikën apo biologjinë. Teologu bashkohor katolik Barth në veprën Dogmatika shkruan: Dogmatika është shkencë me të cilën kisha në nivelin e njohurive që posedon, ja shpegon vetë vetës për mbajtjen e predikimit vetë. Kjo është një disiplin kritike, e tjerë. Si kur ideje e dashuris ose e vëlazërimit të përgjithshëm u bëka objekti analizës shkencore, e të mos pushojt jetë qishte. Kështu pat filluar bredhja shpirtërore e krishtërimit, debatet e paskajshme rrëdh dogmave dhe mistereve të shenjta që pasuan zhvendosën për nga bërthama morale të kana skolastike e doktrinës e isajt. Mbi themelin e teologjisë, si shkencë, pra të një procesi të objektivizimit e të impersonalitetit, nga doktrina e Krishtit u formuan organizatat kishtare me erudicionin e vetë, me format, me hierarkin, me pasurin dhe me të gjitha ato paragjukime e gabime tragjike. Mirë po për këtë arsye do të shfaqen për shembull lëvizje murgjish që janë shprehje e frymëzimit autentik religjioz, gjithandaj jashtë organizimit kishtar. Shkenca e Krishtit është burim i gjallë. Kisha liqe e qetë. E para lë efektin e pikturës së bukur, së egër, e dyta të fotografisë brenda një kornize të artë. Kundërshtia në fjalë është më shumë se dallim ndërmjet vizionit dhe realitetit. Aspektet e saj të ndryshme i përkasin vetë esencës. Themeluesi i krishtërimit është i saj themeluesi i kishës është Pali ose Agustini. Nga i pari rrjedh etika kristiane, nga i dyti teologjia kristiane. Madje edhe ajo hamendje e kishës ndërmjet Platonit dhe Aristotelit që përshkon mendimin kishtar të mesjetës është pasojë e kundërthënies së njëjtë. Sërish shkenca e Krishtit si i religion është më afër Platonit, kurse teologjia kristiane më afër Aristotelit në historinë e etikës jo dli shkruan. Në raport me disponimin praktik jetësor, dalon doktrina e krishtërimit filestar, po që se shprejet në unë gjijë, si prej doktrinës kishtare, që nga teologjia e palit, si dhe prej botës përreth rreth qofta jo hebraike a pagane. Dhe mëtej, krishtërimi si religion e tik në të gjitha kohët është kërkuar dhe është gjetur tek unë gjitë, krishtërimi si mister, si religion e shpëtim, në shkrimet e apostojnë. Kisha gjithmoni referohaj palit dhe letrave të ti, theja e moralit gjith një isajt e unë gjilit. Me palin mbaron historia sublime dhe e thjesht për krishtin, filon historia e religionit klerikal, e kishës. Pali vërteton pronën, punën, ekonomin, shtresat, martesat, në nështrimin dhe i pushtetit, paparazin, madje edhe robrin. Në një anë që ndronë unë gjili dhe krishti, kurse në tjetërën teologjia dhe kisha. E para është ide, e dyta realitet.